Tan i depresa gjysore seancën për të mbledhur komision e mandateve duke pasur. Ka përfunduar fjalën e tij në parlament kryeministri i vendit zoti Edi Rama, i cili që në nisje të saj njoftoi se po dilte përpara deputetëve në atë moment, pasi duhej të largohej për në fqinjen tonë Italinë në një takim atje. Ndërkohë shohim zotin Basha, zonjën kryemadhi, zotin Berisha pak para pak minutash pas në pamje, është edhe ai atje në krye të protestës, pranë tij qëndron djali i Azem Ajdarit, ndërkohë që kujtoi se motra nuk e ka dorëzuar mandatin e deputetit dhe nuk dihet qëndrimi që do të mbaj zoti Basha. Kujtoi se si zonja kryemadhi ashtu edhe zoti Basha, për ata që nuk e kanë dorëzuar mandatin e deputetit, janë konsideruar prej tyre si tradhtar. Ndërkohë vazhdon rrugtimi i liderëve të opozitës së bashkuar edhe protestuesve drejt parlamentit, atje ku ndërkohë vazhdon seanca plenare, ku sapo ka përfunduar fjalimin e tij kryeministri Rama, i cili ka thënë qartazi se nuk do të ketë dorëzim të pushtetit në tavolin si që kërkohet nga opozita. Kam rritur zoti Basha dhe liderët e opozitës bashkuar të gjithë në para parlamentit. Kujtoj edhe njëherë atë që u deklarua nga kryeministri Rama në fjalimin e tij në seancë plenare, kur tha se djegja e mandateve është një vendim vrasës për opozitën. Do të ketë sa duket fjalime i ndjekur. Kam hyrë në sotën e krimit në pikë së bahit, jo se kanë zëllë të punojnë, por se kanë zëllë të vjetë, jo se kanë zëllë të nejë lartë zajnë tuaj, por se kanë zëllë të shtypin juve, kanë frika që në të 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 që i vjedhin, i optojnë, i coptojnë, i marrë i frime që në tajnë e shqiptarë. I më pritën me taksa, i më pritën dhe i frutën dhurë, po i detyrojnë sot marrë në rrugën e kurdetit me qënë në rrën njëra që në tajnë shqiptarë. Pritën me të një dhejqë, të rrën dhe të rrën që lënë vëndin e tyre. Pse? Sepse të parlamente ka usurpuar krimi, sepse këtë që rrëri e ka si atë pushtet krimi. Thonë që protestat janë sepse ka frikë nga betimu dhe nga spaku. Po si mund këtë frikë nga betimu dhe nga drejtësia? Deputet që e eqin mandatin e deputetit. Deputet që e eqin mandatin e imunitetit. Frikë në ta që janë sot aty. Që tuan shembin shpira të banorëve të gastiri për të tuan palate, ata që djenin që të tajet qipet, qdo ti dhe qdo natë. Ta oligarë të rinjë, ta pushtetaj që rranë të flenë pas një kacirë në gjep, e jënë zhjua e sot për në me, jo në gjep, për në euro, ta duhet këtë frikë nga vetingu. Duhet këtë frikë nga mjanë që kuri, e pena me, da i salmjeta i hiri, i lirë priqën në mëti korupcionit, që e fish në në qëta zanë kërë në spitaleve, ta duhet kënë frikë nga vetingu dhe nga spaku. E mbi qita duhet kënë frikë, kryje e cunum qari që kësë e gjëre. A i që është maj të e mitë së pulle, që e ka cilë Shqipërinë së tu. Rama të ti, Pani, pani.
tash, ka shumë si sot, ka shumë si javën e kaluar, ka shumë si 16 shkurtë, ka shumë si do jemi 16 mars, këta pika të lefre duhet të dridhen. Duhet të dridhen se populli një thot pik, një thot ramës pik, një thot ramës pik. Ka pik ish nga vota e lirë, ka frik nga zjedet e lira dhe të mërshme. Largohet Zoti Rama e patë eskortën, largohet drejt Italisë siç njoftoi në nisje fjalës së tij në kuvend. Ndërkohë shikoni nga nisur fjalimet në protestën e opozitës së bashkuar. Nga ana tjetër është Zoti Bogdani që po flet. Ja kushtoi makinën e Zotit Rama, hyri me makinë dhe po del me makinë, ndryshe nga gjithë të tjerët të cilët kanë hyrë në parlament në këmbë. Shqiptarë punëtorë, shqiptarë që në tërësën e ballit, shqiptarë që në gjarkun e vetë në zyri familje sot, ti japi votën, ti krye hajtuti. Nuk ka shqiptarë që i thonë rejtë shqiptarë, ti japi votën ti që sot shqetë Shqiprinë dhe Kosovën, për interesat e veta okulte. Të dashur miq, një gjë është e qartë. Një gjë është e qartë, në qovë se në Shqipëri ka zhjede tjera dhe dërshën, e të rama pa tjetër që i, e të rama se ka të të i, e të rama se ka të pita të i, nuk do t'i ka të shqini Shqiptarë në Shqipëria, si dhe është pa tjesh, do t'i ki një zumë qartë një brusë i vogën pushtetarës dhe oligarës. Një që me po qartë ka shumë iqë, po në të cilohi ju, në protestën tuaj, që në Shqipëri ke zjedhe tjera dhe ndërshme, ta dëgjoj bota në mban, që në Shqipëri duhet dhe do ke zjedhe tjera dhe ndërshme, sepse kështu duhet Shqiparët. Dhe një gjë është garantuar, në qovë që ka zjedhe tjera dhe ndërshme, e di Rama, kabinetin e Rama, ka se e këtë të që e këtë një. Mirela jam Mirela Tabaku nga qarku i Tiranës. Para pak ditësh u publikuan raporti i treguesve të shëndetit për 35 vende europiane për vitin 2018 nga një institucion shumë prestigjos suedez. Ndër 35 vende, Shqipëria renditi e fundit për totalin e gjithë tyre treguesve të shëndetit. Ndër 35 vende, Shqipëria ishte e fundit për sa i takon pikëve. Rama i! Rama i çopon, është e vërtet. Rama duhet iki, se në të kanë në njësë në njësë të kërë. Ndër 35 vende, Shqipëria renditi e fundit për të gjithë treguesit, sa i takon produkteve farmaceutike, kujdesit për moshën mbi 65 vjeç. Shqipëria renditej e fundit për numrin e mjekëve për 100.000 banorë. Shqipëria renditej e fundit në 35 vende për të gjithë kujdesin shëndetësor ndaj të gjithëve. Ndërkohë, renditej e para, përsa e përket vdekshmërisë foshnjore për 1.000 banorë. Renditej e dyta për numrin e vdekjeve më të larta ndaj aksidenteve. Renditej e dyta përsa e përket vdekjeve dhe kuotës së vetvrasjeve. Ja këto janë rezultatet e politikës e qeverisë Rama për shëndetësinë. Politike e cila i ka zbrazur gjepa dhe ka shkatruar ekonominë e shqiptarve, ka shkatruar shëndetin e shqiptarve, nga ka rënditur neve të fundit në Europë. Ndaj unë nuk mund t'jem pjesë kur e këti parlamenti. Rama i, Rama i, Rama i. Janë foktu nga djepi i antikomunizmit, demokracis dhe liris. Vinë nga shkondra të prilit e cila nuk i kurselot vite saj për Shqipërin e mirë. Që u taktova në listën e qarku të shkondër për partinë demokratike, për mua ishte në mërë. Familjare, mua koha më të vetë
Shakir. Jam sot në krah të shqiptarëve të lirë, sepse paraardhësit e mi u dërgën kampe në ditë të rrimit, burgjeve të spaqit të Burrelit, ndaj kurrë se si, nuk do mund të pranoja thirrjen e PSOS-s për të pranuar mandatin dhe për të bërë. Është lagji dhe fund e burrave politike. Studiuar janë,
Shqipërisë, si Europa. Miqtë e mi, vetëm